Videot fani u bëm pas gjëmës, gjyqi do të ishte I vërtet, por ja çfarë bëri Donaldi që ndaloi Fifin. Donald veshaj në programin e ti, ironizoi veten, por palën anash as banorët e tjerë të Big Brother VIP, ndoshta përgjatë një skeçi të realizuar brënda në Big Brother me tëftuarin e ti mozik. Nga të gjithë, Fifi u duk se nuk I pëlqeu as pak shakaja kur Donaldi kujton të melule vëndin ku I ka rënë të fikot. Ajo rreth mesnatës u shfaq e ashpër duke paralemruar gjysh nëse skena del në YouTube. Ndërkohë sot gjatë ditës, si kur të mos kishtë ndodhur gjë, ajo u shfaq një video me Donaldin si për të treguar që misia vazhdon. Por në fakt, si duket kërkesa e Fifit u respektua, emisioni është hedhur me vones dhe zbulohet se pjesa ironis me Fifi në shprer dhe mungon në YouTube. E si duke takimi sotëm ka qënë të ulin gjakrat, pa çka se Donaldi dhe Fifi u shfaqën si kurse nuk kishtë ndodhur asgjë mes njëri tjetrit.